Kryesia e mbledhur në ditën e sotme pati dy diskutime. E para në zbatim të statutit të Partisë Socialiste dhe normave tona të brendshme, vendosëm në bazë propozimeve që vinë nga Bashkia e Imarës për kandidaturën e Vangjel Tavës si kandidat i Partisë Socialiste në garën për kryetar bashkie në Bashkinë e Imarë. Dhe po ashtu diskutuam mbi mbarvajtjen e kongresit, i cili do të zhvillohet në datën 27 korrik, një kongres i cili është një kongres zgjedhor ku do të zgjidhet asambleja e re kombëtare e Partisë Socialiste, forumet e saj më të larta, por do të ketë diskutime për situatën e cilën në vizion i vitit 2030 po funksionon edhe çfarë kemi realizuar në këtë aspekt. Zoti Plusi, pse me figurën e Vangjel Tavos për kandidat Partia Socialiste në Bashkinë e Himarës? Figura e Vangjel Tavos vjen si një figurë e cila është një figurë e njohur politike, njohet si asaj zone, asaj krajine, dhe pashu vjen nga një disa betejë elektorale, gare elektorale, cilat e kam përgatitur atë për të qenë një kandidaturë shumë e përshtatshme dhe për pashtu një kandidaturë përfaqësuese atij komuniteti. Jeni të kompleksuar ka rezultati i ngushtë një vit më parë me shumë pak vota u ndat nga 0-14 maj 2023. Keni frikë për një skenar mbas të ngjashëm? 4 gushti është shumë afër, do të kemi një garë qetë elektorale dhe ne shkojmë për të pasur një rezultat jashtëzakonisht pozitiv në Bashkinë e Imarës. Faleminderit. Si shikon Partia Socialiste arrestimin e Ilir Beshës? Faleminderit. Kjo ishte mbledhja kryesisë për ditën e sotme. Faleminderit, zotë Kasë.